Diskutimi në këtë seancë në lidhje me këtë kalendar, në fakt, jo kush është burrë e kush është grua, ndërkohë që kanë dalë përgjimet, zoti Kryetar, që ministrja... Ju lutem, shpjegim vote për kalendarin! Po, për atë do të flas, për atë do të flas, për atë do të flas. Po Do të shpjegoj pse votova kundër, zoti Kryetar. Ju lutem, Nuk ma mbyllni dot gojën. Shpjegoni votën. Zoti Kryetar, do flas, do them pse votova kundër. Dakord? Ndërkohë që ministrja, zëvendëskryeministrja, ka dalë që i ka vjedhur 10 milionë euro qytetarëve shqiptarë dhe i thotë bashkë me drejtorin e saj, thotë që 10 milionë euro... Kjo, zoti Kryetar, zoti Kryetar, nuk... Fjala i kalon zotit Alizoti, shpjegim vote. Unë, në fakt, e mora që në fillim për procedurë, por po përpiqem të flas këtu në... Mua më bën një gjë përshtypje: u diskutua dhe ka tensione debati në lidhje me ligjin e barazisë gjinore. Meqë ne jemi gabim dhe ju mund të jeni mirë, atëherë pse e çoni ligjin në pikën e 17-të, që i bie, të nderuar qytetarë, që ligji për barazinë gjinore të diskutohet pas mesnate? Kështu që, do t'ju lutesha, ligjin për barazinë gjinore, i cili ka një element kryesor në atë kamuflimin shumë të bukur që keni bërë pafundësisht, dhe fakti që e keni çuar pas mesnate, që mos ta ndjekë dikush Parlamentin, mos ta ndjekë shoqëria Parlamentin, vëreni në rendin e ditës, vëreni të diskutojmë tani për ligjin e barazisë gjinore dhe na tregoni neve që ne jemi gabim dhe ju jeni mirë. Na tregoni që ne e kemi gabim, hajde të diskutojmë ligjin e barazisë gjinore. Pra, ne jemi gabim, ne pretendojmë se në këtë ligj ka termi shumëfish i gjinisë, shumëfizimi i gjinisë dhe identitet gjinor. Dyshimi ynë është që ky ligj lë hapësirë që të shkatërrohet i gjithë rendi shoqëror dhe botëror që deri dje ka qenë mashkull edhe femër. Na e jepni këtë mundësi, na e vërtetoni që ne jemi gabim dhe ju jeni mirë. Mos e çoni në pikën 17, të nderuar qytetarë që nuk e dini, i bie të jetë pas mesnate. Vëreni tani të diskutojmë dhe na e provoni që jemi gabim. Kjo është kërkesa ime.